për telefonatën. E cimin tjetër opinion, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, për shëndetje, diskutimi kryesor në fakt në mbar botën sot dhe nesër për tjetër janë zgjedhjet në SBA. Besoj, kjo nuk do të thotë që ne nuk kemi këto hallet e përditshme këto probleme të diskutojmë, por njëherë në 4 vjet e tjerë, një ditë, dy ditë, do diskutojmë edhe për këtë çështje. Për shëndetje. Tani politikën që ndjek Amerika thoi se ka të njëjtën. Po unë për mendimin tim, dua që të marrë partia Bill Clintonin, sepse ajo ka qenë një Bill Clinton, demokratët, pra Kamala, Harris. Po, demokratët pa tjetër, pa dhe unë atë preferojnë më shumë Bill Clintonin. A i është amëm të thua që vlaj shqiptarëve. E ka qenë krat për krat, dhe me thejë që Slobodanin i tregoj vendin, tha, u zduk na Balkani. Dhe kam një mendim kështu që përsej përket këtyre pensioneve, Edi Rama duhet të caktoj të vëzhet sa më shpejt këtë, sepse gjendja është shumë e vështirë në të tëra drejtimet. Ok. Mirë, faleminderit për shëndes. Për shëndes dhe më për telefonatën, se përket informacioneve më të fundit. Në fakt edhe mediat e shikojnë si një garë të rëndësishme, shumë të ngusht, garë Trump-Harris që një farë mënyre e qërë edhe tensionuar edhe me reagime dhe kritika të ashpra mes dy kandidatve. Parë shikohet, parë që të shkojnë një farë mënyre kokë më kokë, gati deri në votë fundit. Janë gati 7 shtete që pritet jenë vendimtare në garën pra për presidentin e 27 të shtetet bashkuarët Amerikës. Ka shumë që kanë bërë ato që njëtë si votë e hershme, pre që kanë votuar, ma di midit të tonë që deri më tani një në dy Amerikan ka votuar e ka hedhur votën. Kamala Harris ka deklaruar që çdo votë ka rëndësie, duke e kuptuar, duke ditur që është garë ngushtë çdo votë ka rëndësi, ndërsa Trump edhe në fund fushatës e ka akuzuar se Harris dëshiron ose do që të pushtoj lindjen e mesme dhe ka theksuar që do të avia për balë Kamala Harris në një ring me Mike Tysonin e famshëm për a boksier. Mirë mëgjesë, e marim dhe një opinion për shëndetje. Mirë mëgjesë. Ju gjoj me vëmëndje, mendimi juaj. Për shëndetje. Për shëndetje. Zotë Andi. Po. Problemi i zgjedhjeve në Amerikë është i problem shumë i mirë, sepse ajo bëhet, edhe kam vendosur ato cakmën e tyre që drejtimin bëjnë, por me mira është ajo demokratia. Pra ndaj, shqiptarët e shohin më mirë nga ana e demokratës dhe jo të Trumpit. Kurse, a, ju dhe doni që të fiton dhe Kamala Harris, kandidatja demokratë. Po, demokratë, Kamala Harris është, dhe fema është vendosë, po dhe fema e dilafet. Do t'ishte për parë një histori në fakt, nëse dhe të gjithë një Harris, dhe mundu ishte fema e parë. Dhe të bëjë shumë punë për botën, dhe bëjë shumë punë për botën. Dhe e dyta, më kryesoria, pensionet rriten në momentin më të parë, sepse ne imi një shtetë shumë i pasur, me për burimet kryesoj monopolet e shtetit. Jo, kjo po ajo, unë e gjoha në qikë aty të topi. Nese, dhe jo pension që janë, ne kemi punuar në metalurgjit të zez, i thonë e zez, jo e barë, dhe kemi në rëndë helme të dynjash. E dyta, pop, uj, nafta, njerat, për janë punë e gjithë poplit, pra të vjetë dorë, të bëtë një e vetme, edhe shikojë si pensioni, se vetëm një bidon ujë, e shqitët x lek, për janë miliarda litra ujë në ditë. Ma lëve e ditë qikë. E të vejtë ujë i pishëm një tamam në shpjat e shqiptare, sepse nuk e dimë që po lajmi. Ne e kuptojmë. Mëndimi, i kuptova shumë qartë, të falenderoj. Pensionit bëhet 5.000 në qovë se këto mbledhen shteti, unë kam shumë besim të Edi Rama, po të bëjtë të punë, sepse riciklimi tjetër me a, japin jo 5.000, për sa të duash ti, Shqipëria është vetëm bashkë me lullë, këtonë flori, në qovë se do, me këtë minisi, unë kam shumë besim, të tajtë një tjetër, kam të dhe përësërisë,
Ai është që përta po dhe mbaron. Ok, mirë, faleminderit. Faleminderit për telefonatën, në ndërkaqë në këto mende për para se të kalojmë një tjetër komunikim studio, një tjetër bisedë për zgjedhjet e Shtetit Bashkuar të Amerikës, që është tema e ditës, por jo vetëm, për gjithë ata që në ndjekin, kam këshillën e përditshme.